Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjaft më me djeta, këto janë ushqime që mund t'i konsumoni dhe nuk ju shëndoshin. Se doni që të arri trupin që ndëroni, është rëndësishme që të kujdesja një mirë dhe për format të trupore duke konsumuar ushqime të shëndechme ka ende disa ushqime që mund t'i konsumojmë pa patur frikë se mund të shtojmë në pesh. Në këtë video kemi përpiluar një list me produktet të tila, me gjitha të do ju ndimojnë që t'jeni të sigurt për të balancuar shumë dhe e ushqimeve. Kokoshkat Nëse ju i gatuani kokoshkat pa gjalp dhe sheqer, mund t'i konsumoni ato pa frikë. Shtoni vetëm pak kripë për shie mjaft më të mirë. Në këtë mënyrë, Një tas me kokosh ka përman vetëm 31 kalori, pra ju shua një urin dhe një kohësisht, merë një pak kalori dhe mbi të gjitha, mba një linja tuaja trupore në mënyrë të përkryer dhe sa më të bukura. Selinoja Selinoja në 95% të saj është të përbër nga uji. Ajo ju ndimon që të umbisni në peshë dhe të detoksifikoni trupin të uaj, falë efekteve të sajtë diuretike që ajo përmban. Prënda, ju mund të përfshini se lino në regjime të uaja ushqimore, duke e shëqyruar atë në salata ose nga tesat të ndryshme, madje mund të apërdojnë edhe në formën e lëngut, në mënyrë që të përshpetoni edhe tretin e ushqimeve që keni konsumuar. Patel gjanët. Një porcion me patel të pjekur në zgarë, ose të pjekura vaj, përmban vetëm 24 kalorit kështu që ju mund të shioni këtë perime të shishme pa u kufizuar as pak në sasi të saj. Përfitoni nga rasti dhe përfshjeni pato gjanin në dida tuaja ushqimore, duke shëqëruar atë në gatesat të ndryshme në mënyrë që të përfitoni vlerat e saj dhe mbi të gjitha, keni linja trupore që keni dëshiruar. Portokall, grapefruit dhe mandarina Një sasi e madhe e frutave nuk është e rekomandueshme që të konsumohet, Nëse dëshironi që të humbisni në pesh, por agrumet bëjnë në përjashtime në këto raste dhe mund të konsumohen lirisht. Ato janë të pasur me substancat si fibrat, flavonoidet dhe vitamina C, të cilat janë në shumë të rëndësishme për organizmin tonë. Agrumet ju ndihmojnë në që të qëndronit të ngopur dhe të përmirsojnë edhe cilësin e tretjes. tjes. Pjepri dhe shalqini Me 60-70 kalori për fet, ju mund tani të anë këto fruta Gja gjithë ditës, ato ndimojnë në nëndzjere e lëngu të tepër nga trupi juaj dhe gjithashtu ju ngopin, duke përmirësuar kështu edhe ndalesën e ushqimeve që mund të konsumoni gjatë ditës, prandaj përfshirë një ato në regjimin tuaj ushqimor në mënyrë që të përmirësoni tretjen dhe mbi të gjitha të mosmer një kalori i shtes. Algat Algat si Laminaria janë burimi më i mirë për jot ato ndimojnë në tiroide funksionale në mënyrë normale. I mbajnë hormonën në nivele normale dhe ju pengojnë të shtoni në pesh. Përfëshieni algat në regjimin të uaj ushqimor dhe i përdojnë ato lirisht në recetat ushqimore për të pasur një shëndet më të mirë trupor dhe mbi të gjitha të mos vuani nga problemet të ndryshme si që janë edhe obeziteti. Kungulli i njohë Një racion me kungull të njohë përmbareth 22 kalori. A i normalizon raportin të uaj kripu i kri pui në organizëm, përmirëson funksionin e zorve dhe gjithashtu mund të përdoret për të ullur prodhimin e energjive. I përfshini kunguj të njom në recetat të uaj e ushqimore për të përmirësuar sistemin tretës dhe mbi të gjitha të mos merë shumë kalori të cilat të të, të ndikojnë të pesha juaj uaj dhjamore. Kastraveci Një perime e domës dosme për të gjitha ta që duan të umbasi në peshë, në që të luftoj edhe e në tjenë. Të gjithë e dinë se kastravecët janë dhejri në 93% ujë. Ato mund të përdorën e lirë jeshtë në dita tuaja ushqimore, ma dje mund të shtohen edhe në ujë për të përmirësuar edhe shien e ti. Kastraveci nuk përmban shumë kalori dhe mbi të gjitha përmirëson të tretjen pasi është një laksativi shkëlqyër. Pangjari Pangjari është një burim kryesori ushqimeve si mangani, a i ndimon në djegjen e dhjamit, forcon mos kujtuaj dhe regudhon nivelin e sheqerit. Një racion mesatar ka vetëm 20 kalori dhe mbi të gjitha nuk ju bën që të shtoni në pesh, por është një përbërës ideal për të gjitha ta që vuajn nga problemet e mëlqis, pas i ofron një pun të shkelqyër të punës e saj edhe largon toksinat duke ndimuar në pastrimin e saj. Vezët Ju mund t'i anja të në shdo moment të ditës, madje edhe natën pa pasur frikë se do të fitoni në pesh. Sigurisht që vezët e zjera janë më të mira se sa të skuqurat, pasi që vezët e skuqura mund të skuqen me ndyrnat të ndryshme dhe të rrisin kalorit e tyre. Prandaj, ju mund të konsumoni vez në mënyrë të thjesht duke i zjerë ato ose duke i shoqëruar në salatat të ndryshme, në mënyrë që benefitet e saj, tjene edhe më të mëdhaja. Ananasi, Kjo fruti shishëm është të miku me mi i mirë që ju bënd të umbisni në pesh. Brime lajnë është një dhoj enzime që ka veti anti-inflamatore dhe lufton e ndjet dhe gjendet me shumic të ananasi. Gjithashtu, brime lajna shërben edhe për të ndari ndyunat dhe ndimon metabolizmin. Daj nëse nuk doni që të shtoni në peshë dhe doni të ruani linja tuaja, atërë përfshinja ananasin në regjimin tuaj ushqimor. Molët dhe kumbullat. Një mollë përmban 50 kalori. Ajo ju bën juve të ndjeni të ngopur dhe ndihmon gjithashtu edhe me tretjen e ushqimit. Kumbullat janë të pasur me vitaminën C dhe kalium. Ato forcojnë zemrën dhe ruajnë e në të gjakut. Prandaj përfshini kumbullat dhe molët në regjimin tuaj ushqimor, sidomos në stinën e tyre në mënyrë që të përfitoni dy fish, vlerat dhe mineralet. Salata Salata është një burimi madhi acidit folik dhe ju mund të hani atë të shëqyruar edhe me ton. Një gjithë e salate ka vetëm 3 kalori, pra mund të apërdor një lirisht për të shuajtur e tjetuaja. Gjithashtu edhe për të përmjërsuar sistemin tretës, pasi nuk përmban shumë përbërës të cilët mund të shkaktoj në mos tretje. Salatën mund të apërdor një lirisht edhe në pjetuaja të preferuara. Rushi pa fara, boronicat dhe lule shtrydhet. Rushi pa fara, boronicat janë të pasur me e vitaminën C dhe shërbejnë për të larguar ulljen e tepër nga trupi. Lule janë gjithashtu shumë ushqyese dhe ju ndimojnë në përtretjen e ushqimit dhe për përmirësimin e sistemi të kardiovaskular. Përëndaj, përfshjeni rushin pa fara, boronicat dhe lule në recetat tuaja ushqimore dhe përfitoni nga rasti për të pasur linja të përkryera. Lakra, brokoli dhe lule lakra Këto perime janë aleat e tuaja më të mira në luftën kundër peshës së tepër. Një racion lakër ka vetëm 7 kalori. Natyrshëm që ju mund të hani vetëm lakër dhe lule lakr në rastet kur keni uri të madhe, por mund të apërfshinja të dhe në menunë të tuaj njëherë njëja. Nëse ju dëshironi të qëndroni të dobet, është më mirë që darkën të ani 3 dhe në 4 orë për para se të shkoni për të fjetur. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Nëse jeni duke punuar shumë, rutin pas rutine, por nuk jeni duke parë progres, mund jesta me madhe është se jeni duke bërë disa gabime në umbje në peshës fatmjestisht gabimet mund të regulohet. Për këta arsu në këtë video do japim disa mënyra që mund t'i ndishni për të përmirësuar edhe peshën tuaj trupore. Jeni duke bërë vazhdimisht të njëjtën rutin. Zakonisht njerëzit bje në një rutin, ku bëjnë vazhdimisht të njëjtë ushtrime për shdo 30 minuta shdo ditë. Kjo teknikë punon shumë mirë fillimisht, por me kalimin e kohës, trupi fillon të përshtatet dhe të argjoj më pak kalorit për të vazhduar të keni rezultate pozitive, përpichuni që gjithmon të ndryshoni intensitetin e ushtrimeve që bëni, ose zgjatjen e kohës, kështidoj që shdo 3 ose 4 javë të ndryshojt plotësisht aktiviteti. Shpërqëndrimi Nëse televizori është të hapur gjatë kohës që jeni duke bërë ushtrime, atër ju nuk jeni duke ushtrua rajtë sa duhet. Gjatë kohës që jeni duke bërë vrapë, provoni të integroni disa intervale të Pas 5 ose 6 minut ashtë vrap, bëni ushtrime intensive për 1 minutë, dhe më pas ule një intensitetin për 2 ose 3 minuta, e alternoni në këtë mënyrë 4 ose 5 raunde. Pajtja e peshës së trupit me duar. Nëse gjatë vrapit ose ecjes në pist, për shtateni me duart, janë në këto të fundit që mbajnë tashmë peshën e trupit. Pas i si ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu.